Fejzullahu. Prej cilit vend? Jam i Prishtinës. Prishtina. Po. Edhe kallzëm qysh je me shnet. Me? Me shëndet. Qysh je? Me shëndet pak ma mirë se që 2 vjet jam 5-6 operacione i kam. Pse? Qa po në kanë? Qëtu kanë bo operacion mjeku specialisti ma i mirë i damarëve. Kirurgjisë vaskulare është. Te aja si, sheqerin e kam, kam pasën katër varra në kam, që prej aty po vije prej shtëpisë shëndetit e pastrova, mu kanë mbyllë varrat krejt, mirë jam, është po do të më rujtë. E tash a je ma mirë? Qysh po kalon ditën? Qysh po të shkon dita? Po mirë po më kalon dita. Qa po bën gjatë ditës? Qëtu po dalë ka herë në shesh, Veta? Jo, me shoqën e kam shoqën. Me shoqën. Ja, me shoqën e me qike. Shkojnë ashtu. Deli. Rrimë, po. Kafe me pije. Po tash Ramazan, ato një nushëm. janë. Edhe në Ramazan qysh po kalon? Mirë, jo, me terapi jam, s'gëzoj me një një. Ah, okej. E kallzëm çka man men prej kur je kanë i vogël? Qa man men? Shumë sene. Çka? Që kum jetu une. Mo rresi më rri kur me kërkon. S'kom pas pikën kujnë kur gjë. Kemi qenë Prishtinas moqëm, vetëm futbol kena lujt. Futboll, a? Po, në 67-ën kom shku në Zagreb. Edhe verës punojsha atje, dimnin isha këtu. Një vjetë që ashtu kom punu, dy gati. Po mirë, mirë kom qenë, 80-ën, do, si, 68-ën, kur kanë bëna bu demonstratat e para, më kanë thirrë, hajde se kena demonstrata. Po, a, është hajde për hajkost. Një marrë me Akropolis, treni ma i shpejt u konë në Ballkan, ma i shpejt s'ka pas. Kur i marrë këtu, dullëm lujt, ta sa në Prishtina, u konë të tre sheshirat, shkolla ekonomike, tash kanë ndërtu ato pa kishat. Po, kem lujt me shok, për shoh që të universiteti, po bëhet një varkallabllaku, po të bëhen studentat, edhe thash një shoq, po ja bëjmë iftar bre, thash, që atje diçka po do mu bëhe, çka unë e disha që jo më bëhe. Po ata do si dishin, do e dishin. Tha bari, tha, po më doke, tha, dojna me kalcat. Thash për hajkoft. Edhe mos më tutë, thash. Edhe një dy fisheke ka shpros, bam, bam, Altia Krisi, flamurin e nxorën e 68-ën, flamurin tonë kombëtar. Ata dolën u, ra, Kosova Republik, Kosova Republik, na e lanë futbollin u veshëm, turbat në shpinë, edhe knena vjena. A kina histori të dhimshme që aman men prej luftës përveç kësaj? Prej luftës, në luftë kom bajt mill, një. Herë kom qenë, me kamion, apo frigove. Në krejt Drenicën kom qu mill. Popullata ka qenë në përjashtë, në përmale, a millin e shprashëm që aty në Bellanici kom qu dy tura, 98-ën, 99-ën, 99-ën, turën e mram, 7 tura i kom bu, me mill që i kom shkep në për Drenicë, Nërë më kanë, zonë më kanë rrenë cëra rrugë, ka qenë punti aty, ka thonë, çka po bon? Thash po boj mirë. Për kon? Thash, për popullin tem. Edhe kush ka nevojë, thash, ja qoj të shtëpia. Ja, tha, ti shqiptar je, thash, po shqiptar, po ti po folë që thash që bish në ujë, bre. Të unë menuave që i shko. Graje ka kjerit hup, hiq. E ma më shej që tu, ma seri një lëndim e kam që tu, për që të irshit. Po mirë, mirë, s'kom pas konflikt kur, gjithmonin kam bajtën më sheftas, Se artikujt, 26 artikuj për Kosovë, për popullin e Kosovës, jo për shtetin, kanë qenë ndalume, mi pru. Unë e kom shti nër bostan, qa kom ngarku tjetër sen, miell, zejtin, sheqer, i kom lu krejt, i kom pru e popullin tem qëtu. I ke ndihmua? I kena ndihmu, bo. E sa keni mujtë m'ja dalë me ato kushte për ushqim që keni pasë? Po, kej shoqnia kanë, kena dhonë, jena tubu 92-ën, sidomos 92-ën, ka qenë situata shumë e keqe. Edhe metëm pa puna, metëm pa pare, metëm me qështu shoqnia, kush kish na s'i lejshëm me hek keq, kena pas kamiona të shkojshëm për Serbi, ngarkojshëm atje, bishëm knena me ma, ma lirë dhe s'kishëm. Po më sheftas. Japsha 20 marka, kalojsha kufinin, visha knena. Vetë ke mo, kurgjë tjetër. A je kanë në ushtri? Po, e kom krye, në 70-ën, 72-ën kam marrë në mujit katërt. Edhe çfarë ushtrisë. Kam qenë epror. Çfarë periude ke? Kështu ushtarak. Po. Desetar, prej desetarit kam kalu në vodnik, atje i thëshin vodnik. Po, mirë kam kalu, kam qenë i aftë shumë. Sidomos me motorë, me kamiona, se qështu jam konë sabraqaj atje ushtar. Pushkë s'kom pas, vetëm teshat e sabraqajve, kom kry shkollën e mesme atje, sabraqajve, edhe me sukseset tona. Toni këto manevra kena pas, na thirrshin qështu, kon komandant Ramadan Qehaja, hajde në Krivollak, shkojshëm gjujshëm me topa, na jena konë nën ndikimin e Serbisë, Nishit, me Nish kena qenë në ushtria jonë, edhe garnizone çka janë konë. Pastaj që atje një konflikt i kom pas me një epror atje, na ofendoj pak shqiptarin, të në në mus më duru e për të. Çka i the ti? Po ja dhash një dy nxeta kështu. Ah. Thash ti shajmë mua, mos e shaj krejt shqiptarin. A i ke ra pishman? Që kom shua? Po. Jo, më rëshë. Kom mujtë edhe ma shumë, po... E le me qaqë. E lash me qaqë. E në atë kohë sa ke nejtë në ushtria, kanë ardhë familjarët me të vizitu? Po. A nejshin? Po, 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 qyshi, po, po. Po ka qenë edhe pak se situata në garnizone ka qenë e ndërlikume, po na unë jam kanë Titograd, po. Në Maslinë e kom qenë, një shtatë, një 5 ditë, më Një konflikt i kom pas me një ushtar, një lishë me dhe sërbë, më ka shti n'burg një 5 ditë. A pet konflikti, ja? Ku ke kom pak problematik? Ja, problematik jo, po dyqysh ka qenë një vodnik aty, mu s'më dojke. Mm. Unë isha portier unë në atë kohë, kum brujtë në futbol të vogël shumë. E për qata të një pata shku në Zagreb, pej Prishtinës, shkova atje këtu, qysh me thonë, trenerat janë konë krejt serbë, edhe, edhe udhëheqësia nuk na dojshin. Vakt. Po të ne, Kush ka mujtën me rrnue, me më mësue, me ditën. Prishtina ka qenë shumë, shumë, ka pas popull. Qëtu dirë shumë mramje, në ato nën e djathë ka qenë në Çka keni po? Korza, Jo si rini këtë në Shëtitshëm, qëtu në shkallë teatrit, Unioni punojke, shkallë teatrit që aty rrishëm, u thirrshëm me shokë, i kishëm orarin kur me ardhë dhe çka me bo. Rrishëm këtu, u përgatitshëm me shku me lu futboll. Çka është korza? A, shëtitje mramje. Shëtitje mramje. Shëtitje mramje. Në anë djathtë kanë qenë sërbët, na shqiptarë në anë të majtë. A keni pas ndonjë problem me ata? Ja. Kur del që qëtu më shëtit? Po ka pasë probleme, normal, po na po. qytetarët e moqëm jo. Pse kena ditë edhe më gjimë, Unë i kom ditë në 78 gjuhë. Po tash i kom harru. Tash i ke harru. 68-ën, 67-ën, kom msu anglishtën... Kush të mësoi tonë këto gjuhë? Vetë. Vetë, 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 vetë. Cila gjuhë i ke ditë? Kom ditën frangjishtën, anglishtën, serbishtën, turqishtën, krejt i di. Flasë, qështu, s'kena pas domas, po. na, si na, jena dallua, dikush jena tek jena, po, po. mi thonën ha, që je gabel e largo pi meje, ja, ja, kena lujtë futbol bashkë. Këto ofendime s'ke? Ja, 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 jena kënë shoqni bashkë, Beograd kena shku, kena lujtë futbol vogël, Lublon, Zagreb, qështu. Po. Shoqnisht. Mirë kena kalu, unioni u konë këtu. Me, me hangër, me pije, gjithë shkojshëm restoran, që të u konë restorani, unioni, poshtë. Edhe një rast e dihet, kur Muharrem Thaçi, kur e pat vra atë Perën, në Union. Ajo ka qenë tragjedi. Kush ka qenë në mrena u tutë, unë jam tutë, po i kom po. Mirë, mirë, e kom përcjell deri kur ka dalë te Varteksi, se ke dyqani ku është Shabani, tash, ka qenë Varteksi i teshave, dyqani. Vakti dhanë. Maknena ka qenë libraria, shkallët aty te poshtë, ku dalën, që aty një lisë u konën, edhe U dalën ai me altin dorë, ai ke tu hongër bukë, e hongër bukën e kryti. Po. Edhe e pashën e ky e përgaditi Muharrem Thaçi, kurrë s'e harroj. Njetë, që ato kum pa me sytë e mi. Veç e kanë nxjerrë, a hongre bukën? Po. Tha, a e din që s'ki me hongër më kurrë? Se? Ma ke mytë babën me stups te hamari. A e mon men për porez tokave, të shpijave. Bam, po, që aty ja ka dhonë. Dy fishek, tash e ka ndru atë kacën, se ajo konë e mbulume, shtu, konë një gania tu punu aty në kacë. Kamarier ka qenë, ai e tani pagujke, unë në Union i pagujke, sene që aj shumë. Të edhe u dalën, unë e Mastina deri te Banatorja të qëtu 9 majtë, ku je për PDK-së këta. Dyqani i parë konë për banatorja, te aty, dy milicë jenë orë përpjetë, aj me altin dorë edhe ja dha. E morën, e kapën për dy durt, ja morën altin, edhe shkun poshtë. Deri te hymja i kom përcjell, ma u ktheva, mëse e këtu, këtu të një gratë, bërtitshin, Allah kom shka e ke këtu. Po ato e vrajte, e nxurë hakin e babës vetë edhe, që ato kom pa kështu tragjedi që ka qenë, në ngjarje atashme konë. Kallzom sa vjet i ke pas kur je martu? Kur jam martu? Po, dikun që aty 29. 29 vjet. E gjete vetë a me mësit? Jo vetë, jo, me mësit, me mësit. Kush ka mësit? Kanë qenë mësiti, kanë qenë mixhallarët e grus, sot qeko, mhm. edhe vllaznia. Edhe jenë ardhë me m'pa mue, ata vllaznia, edhe me kqyrë shpijën, çfarë jetë e ka, masej unë isha për rrugë, erdha, nona më dul, thash, çka bo me këto këpuca këtu, thash, aba, tha vëllai, tha e norë, tha, do, me, me konë ke folë, tha, për një vajzë. Thash, leme, thash, ata i le kom bo hajgare. Qysh, thash, hajgare, ata e norë me të pa. Thash, anë e Edhe që aty u qenë muhabeti, hina ju dhash selam, po. atëherë pe di kush ken të ken, edhe sot e kom qatë shoqe, i kem katër thmi, dy djem, dy vajza. Qysh e kaloni bashkë? Jo, damës jemi krejt. Vetëm shoqen e kam edhe vajzën e vogël. Po. Mas 14, 12 vjetë e kam axhën e vogël mas madhës. Mas 12 vjetë, a? Mas 12 vjetë. Erdha prej rrugës, hina në, në oborr. Qysh e pritet të këtë gëzim? Kom prit, gëzu shumë. Qysh e pritet? Unë um tregun, um tregun, um tregun. Um tregu me telefon. Me telefon? Po. Tha hajde se ki edhe vajzë, një vajzë. Çka i the ti grus? Thash grus, kurgjo një lule ja çova në spital. A je tip që bën dhurata? Po. Dhurata, po. Qysh jo. E, djali i madh është në Zvicër, vajzën e madhe e kam në Amerikë atje. E shku për një sy djalit vogël, edhe u shëru e mirë është. Po. Tash po presëm me na ardhë, po. Kjerë vjet, mas 7 vjete. Po. Edhe si vjet, nashti vjen pak me najtë. Qështu. A ke menu ti najherë me jetu jashtë Kosovës? Ja, kur, ja, s'e lëshoj Kosovën, kur. Se? Se? Po s'ka ven në Evropë që s'kam qenë. Kom bojtë mall tregti me kamion teme, me kamion po. shokëve të shtetit e qështu. Edhe s'pat asnjë vend që ty të pëlqen me jetua përveç Kosovës? Ja, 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 ja. S'qëndroj me kërkon unë. Edhe mos me pas me hangër, nuk e japi vendin tem ku jom lind. A ki naj mesazh për këtë rinin që po ikin jashtë Kosovës, a i kishe thonë diçka? Po i vëlloj, i kisha thonë që ma mirë se në Kosovë, në vend tonë ty ben kakush. Hiq. Ka zbukurime, ka, po të tregon një, një vend i bukur, po kur shkojsh tjera vene, flliqone. E këtu është ndërtim tash Kosova. Duhet me pas sabër pak edhe një, dy, tri vjetë. Pse që po menon që ka me ndryshu? Po kanë me ndryshu e, Albin Kurtin sot e kem. Problemi, s'është problem i madh. A ke ni që po shtrejtohet rryma prej një prillit? Vëllai, moti kisha shtrejtu unë. Pse? Pse të tonë me rrymë po nxehen? I lanë drut, i lanë qymyrin, i lanë krejt. Do me thonë, s'ka najfarë problemi, pse po Jo, more çfarë. E blenë Albini sot dënë. E a menon që mujnë m'ja dalë me këto paga që i kena në Kosovë? A menon që mujnë m'ja dalë? Pagat, pagat janë t'ulta. Pagat se unë e kom penzionin 180 euro, tash m'u ka bo 220. Edhe ato s'mi japin tamam, 220 jo. Po prapë s'e paske problem se shtrejtohet rryma? Jo, jo, s'e kom problem, problem e kom, ma kanë kthy një borxh, një teme, që ato me jau pagu, s'ja paguj se s'kam. Çfarë borxhi? Po borxhin ma kanë kthy, që kena pas rrymës, me pagu s'kam me pagu. Po. Me çka me pagu. A këto po, që pe harxhoj që tash po, atë moçmi që ma ka në falë, ma kanë kthy apet. A prapë? Prapë. Po, ato me pas pare, s'o problem edhe ato e kisha pagu, po, po. s'kam. A ki naj mesazh për rinin? Rinia jona? Për këta të rinjtë. Me rini tonë nuk kanë botë. Në botë. Na e kena këshillu, na e kena rritë për shuhret e për lezet që thojnë. Ku një shqiptar bën ma ki ikë. Unë s'më ka ra rasti veç vetë, a din në ushtri. Mhm. Se po bjen fjala tash. Po. Jo, s'po guxoj me shku se po tutna. Jo, jo, po. s'jom tut. Po, ku bohëm dy, një batalion e na tutët. Qështu më ka thonë një major, general major ka qenë. Se po thu që të fort jem na shqiptarët, a? Jo, jo, së bashku, s'ka që na, s'ka që na trem, hiq. Qështu është konë edhe qështu është. A ki naj mesazh për krejt shqiptarët? Sholla kanë jetë gjatë, e rrnojna mirë, sholla kthehen rinia se ka metë shprast. Kam me shfras Kosova. Faleminderit shumë prej juve. Edhe juve, faleminderit. E punë të mbarë.